Në ndërim të jetës, veprës dhe figurës së akademikut Shaban Demiraj, i cili ndërroi jetë në moshën 94 vjeçare gjatë së dielës, janë zhvilluar homazhet në sallën Aleks Buda në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë. Në homazhet e zhvilluar në nder të akademikut Shaban Demiraj, ishin të pranishëm personalitetet të shumta të artit dhe kulturës. Shaban Demiraj lindi në Vlorë, kreu shkollën e mesme në Tiranë, studimet e larta në degën e gjuhës Shqipe të letërsisë në Institutin Pedagogjik 2 vjeçar, dhe më pas në Institutin e Lartë Pedagogjik, disa vite punoi si mësues në disa shkolla të mesme, ndërsa nga viti 1954, filloi punën si pedagog në Institutin e Lartë Pedagogjik, më pas në Universitetin e Tiranës, ku shërbeu deri në vitin 1990. Ndarja e tij nga jeta është një humbje e madhe shkencore dhe njerëzore. A i lë pas një vepër të madhe, një pasuri shkencore, një vlerë të madhe kombëtare, një pasuri monumentale për brezat të tërë. Për humbjen e akademikut Shaban Demiraj, një mesazh ngushëllimi për familjarët ka ardhur nga ana e presidentit të Republikës Bujar Nishani, i cili shprehu ngushëllimet e tij dhe mirënjohjen më të thellë për veprën që la pas akademiku dhe gjuhëtari i njohur. Pas organizimit të homazheve në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, akademiku Shaban Demiraj u përcoll në varrezat e sharrës në kryeqytet.